Jemi popull me dy koka, nga Ibrahim Abedini, poeti strugan. Për një shikim, sy më sy, vrasim, presim edhe vdesim. S'ta bëjmë një e s'ta bëjmë dy, për pasojat fare s'pyesim. Dhjetra vite jetojmë ndër një diktator. Qindra vite, mbi kurriz mbajmë një okupator. Për gabimin më të vogël, vrasim një doktor. Dhe therim edhe vëllain për një copë oborr. Pastaj ngulim këmbë, duam demokraci, vjedhim e tradhtojmë, bëjmë zi e më zi. Shkelim mbi flamur, tregojmë marrëzi, kurrë me njëri-tjetrin s'biem në ujdi. Nganjëherë, s'dimë dhe çfarë kërkojmë. Kur Zoti na fal një njeri të mençëm, këmbë e duar kërkojmë t'ia shkurtojmë. Nga shkurtpamësia, pjekuri s'tregojmë. S'di më gjatë çfarë të them. Nuk e di se si na mban toka. Trup e shpirt, po më dhemb. Jemi popull me dy koka. Ibrahim Abedini, poeti strugan.